Për herë të parë në histori, Shqipëria mori drejtimin e presidencës së këshirë të sigurimit të organizatës së kombëve të bashkuara. Në këtë njare historike, debatin e partë të këti organizimi e drejtoj vetë kure Ministri Rama. Para vendeve të tjera antare të këshirë të sigurimit, të cilat përfajsojnë kërësisht nga ambasadorët në OKB, kërë Ministri Rama shpalosi dhe prioritetet e Presidensës Shqiptare të fokusuara atë logarithënja dhe drejtsia ndërkomtare. Të gjitha shkeljet e të së drejtës ndërkomtare duen trajtuar me të njëjtën shkallë drejtsie dhe vendosëmërje, sepse janë pieset e njëjtit problem. Duke të shtuar për të vën para drejtsisë regjimin sirian për krime kundur popullit të vetë, mund të kemi inkurajuar mizorit diku tjetër mos trajtimi i shkeljeve ku tjetër nuk duhet jetë arsye për të mos vepruar askund. Kjo mësjel të ka agresionit tragjik që vazhdo në Ukrajin. Për të treguar pasojat e mos logarithënjes, kreu i qeverisë shqiptare mori për shembul krimet e ndodura në rajonin ton, ato në Srebrenicë dhe Kosovë. Na duhet të themi sot më shumë se kur, kur më, se i detyrojemi me vepra dhe jo me fjalë mira viktimat të genocidit në Srebrenicë, Ruanda dhe Darfur. U detyrohemi fytyrave të pa numërta të heshtura, të cilat shpesh janë viktimat të pa fajshme të krimeve seksuale, si 20.000 gratë e dhunuara në mënyrë të shnjërzore, gjatë spastrimit etnik në Kosovë në vitet 1998-1999. Shkelësit duhet të mosken pjes dhe vend në botën tonë, ata duhet të ken pjes në vendin e tyre pas hekurave, si Miloševiqi. Debati i kryesuar nga Kryeministri shënon në fillimin e zbatimit të planit të punës së presidencës së Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, presidencë e cila do të zgjasë deri në fund të muajit qershor.